Përshëndetje. Sot do të marrë një mësim në lidhje me përdorimin e mbiemrave pozitiv dhe atyre negativ. Në çdo rast kur ne i referohemi individëve të ndryshëm, normalisht kemi ato përfshirjen tonë, pra kemi përfshirjen tonë emocionale dhe i referohemi atyre me mbiemra pozitiv ose negativ. Pikërisht këto lloj mbiemrash do të marrim sot. Atëherë, nëse vini re, shqiptimi dhe përkthimi i mbiemrit do të jetë me ngjyrë blu të lehtë, përkufizimi i mbiemrit do të jetë me ngjyrë të verdhë dhe shembujt do të jenë me ngjyrë lejla. Atëherë nisim me mbiemrin e parë. Brave. Brave do të thotë trim ose trime. Someone who isn't afraid of danger. Someone who isn't afraid of danger. Pra dikush që nuk ka frikë nga rreziku. John is a very brave person, ose John is very brave. His job is to rescue people. Pra Johni është shumë trim. Puna e tij është të shpëtojë njerëz, ose profesioni i tij është të shpëtojë njerëz. For example, the firefighter or the fireman, pra. Or the nurse or the doctor or the policeman. Pra Johni është shumë trim. Profesioni i tij është që të shpëtojë njerëz. Pra edhe një herë brave. Someone who isn't afraid of danger. Pra trim, dikush që nuk ka frikë nga rreziku. Chatty. Chatty. Chatty përkthehet orator ose oratore, ose në shqip ne themi dhe llafazan, njëri që nuk i pushon goja. So someone who talks a lot. Someone who talks a lot, dikush që flet shumë. Maria is a very chatty person. She's always talking to people. Maria është një person, pra është një oratore e madhe, ose një person shumë llafazan. Ajo gjithmonë flet me njerëz, ose vazhdimisht flet me njerëzit. So chatty person. Clever. Clever. Clever përkthehet i zgjuar ose e zgjuar. Atëherë, good at learning things. James is good at learning things. James është i mirë në të mësuarit e gjërave. James is very clever. He always gets top marks. Pra James është shumë i zgjuar. Ai gjithmonë merr notat më të mira. Mbiemri tjetër është friendly. Friendly, që përkthehet miqësor ose miqësore. Përdoret për dikë që sillet mirë me të tjerët, që është miqësor me të tjerët. So the people in my new school are very friendly and I love this fact. Pra, njerëzit ose nxënësit në shkollën time të re janë shumë miqësor dhe unë e pëlqej shumë këtë fakt. So you are friendly, ti je miqësor, or you are not friendly, ti nuk je miqësor. Generous. Generous. Generous, bujar ose bujare, pra zemërgjër. Someone who shares things with others. Pra është dikush i cili ndan gjërat me të tjerët. Pra, someone who shares things with others. Pra dikush që ndan gjërat me të tjerët. My brother is very generous. He always shares things with people. Vëllai im është shumë bujar. Ai gjithmonë ndan gjëra me njerëzit. Ky mbiemër kujton një shprehje të urtë popullore që thotë të qenurit i varfër nuk ta jep mundësinë e të qenurit bujar. Nuk e di pse më kujtua. Funny. Funny. Gazmor ose gazmore. She's such a funny person. Ai është një person shumë gazmor, është një njeri shumë gazmor, pra. Someone who is amusing. Dikush që është argëtues, që është zbavitës, që s'të lë kurrë të mërzitesh, pra. Tom is really funny. He is always making us laugh a lot. Tom is really funny. Tom është vërtet gazmor. He is always making us laugh a lot. Ai gjithmonë na bën neve për të qeshur. Okay, so he is a funny person. You are a funny person or you are not a funny person. Pra, ti je një njeri gazmor ose nuk je një njeri gazmor. Grumpy. Grumpy. Grumpy do thotë idhnak ose zemërak. Njëri që është gjithmonë i inatosur, i zemëruar, pra. Bad-tempered. A bad-tempered person. Një njeri me temperament të keq. So my maths teacher is a very grumpy person.
He isn't an easy person to get along with. Pra mësuesi i matematikës është një njeri shumë zëmërak. Pra ai nuk është një njeri me cilin mund të kalosh një kohë të qetë ose të mirë. Hardworking. Hardworking. Hardworking, punëtor ose punëtore, pra një njeri shumë punëtor. Someone who works very hard. Dikush që punon shumë. My parents are very hardworking. They hardly take a day off. My parents are very hardworking. Pra prindërit e mi janë shumë punëtor. They hardly take a day off. Ata zorë sa e marrin një ditë pushim. Hardworking people, mund të themi I am very hardworking or I am not very hardworking. Unë jam shumë punëtor ose nuk jam shumë punëtor. Honest. Honest. Honest, një njeri pra i ndershëm. I ndershëm ose e ndershme. Vëmre që hëja nuk shqiptohet, pra honest. Honest. Someone who is truthful and doesn't cheat or steal. Dikush që është i besës dhe nuk mashtron apo nuk vjedh. Amelia is a very honest person. She always tells the truth, no matter what. Amelia is a very honest person. Amelia është një njeri shumë i ndershëm, pra është një vajzë shumë e ndershme. She always tells the truth, no matter what. Ajo gjithmonë tregon të vërtetën, pavarësisht gjithçkaje. Okej, vazhdo me mbiemrin tjetër. Kind. Kind. Kind, i sjellshëm ose e sjellshme. Someone who behaves in a caring way towards other people. Dikush që sillet në një mënyrë përkujdesëse në drejtim të njerëzve të tjerë, pra një njeri i dashur, i sjellshëm, i mirë. So, most of the people in my neighborhood have been very kind people. Most of the people in my new neighborhood have been very kind people. Pra shumica e njerëzve në lagjen time të re janë treguar shumë të sjellshëm, pra shumë njerëz të mirë. Very kind people. So you are a very kind person, ti një njeri shumë i sjellshëm, or you are not a very kind person. Nuk je shumë i sjellshëm, nuk je shumë i mirë. Lazy. Lazy. Lazy, dembel ose dembele. You are lazy or you're so lazy, je kaq dembel. So, a person who doesn't like working and avoids it. A person who doesn't like working, një njeri që nuk e pëlqen punën ose nuk pëlqen të punojë, and avoids it, dhe e shmang punën. So, in this way, we are called lazy people. Pra në këtë mënyrë nëse nuk e pëlqejmë punën dhe e shmangim, quhemi njerëz dembela pra. Peter is very lazy. He never gets out of bed before 11 a.m. Peter is very lazy. Peter është shumë dembel. He never gets out of bed before 11 a.m. Ai kurrë nuk çohet nga krevati pra para orës 11. Loud. Loud. Loud i zhurmshëm ose e zhurmshme. Someone who makes a very loud noise, pra dikush që bën një zhurmë të madhe. A person who speaks loudly and makes a lot of noise. Pra një person që flet me zë të lartë dhe bën shumë zhurmë kur flet. Pra gjithë besoj se të gjithë mbiemrat në rrethin tonë shoqëror gjithë kemi individ të tillë, pra we have funny people, we have loud people, we have smart people, we have kind people, caring people, so all kind of people. I kemi të gjithë llojet e miqve pra që mund të përshtaten këto mbiemra që po përdorim. So Steve is really loud and when he speaks he drowns everybody else out. Steve is really loud. Steve flet me të vërtet me një zë të lartë. And when he speaks, he drowns everybody else out. Dhe kur ai flet, ai mbyt të gjithë tjerët me zërin e tij. Lucky. Lucky. Lucky përkthehet me fat. Someone who has a good fortune. Someone who has a good fortune, pra dikush që ka një fat të mirë. My sister gets really lucky because she is always winning different prizes. My sister gets really lucky because she's always winning different prizes. Motra ime është me shumë fat sepse ajo gjithmonë fiton çmime të ndryshme. Mean. Mean. Mean ka dy
përkthime, pra i keq, njëri i keq, njëri zemërzi, ose njëri koprac. A very nasty person, or a person who doesn't want to spend money. Pra, një person shumë i keq, a very nasty person. Or a person who doesn't want to spend money, ose një person që nuk dëshiron të shpenzoj para, pra i themi dorë shtrënguar, ose koprac. So, Pam is very mean. She hardly pays for her share of things. Pra, Pam është shumë koprace. Ajo zorë se paguan për gjërat e saj, ose për pjesën e saj. Nasty. Nasty. Nasty përkthehet i keq ose e keqe. A mean, unpleasant person. The opposite of nice. Pra një njeri i keq, i pakëndshëm, pra është krejt e kundërta e mbiemrit i këndshëm, nice, ose njeri i sjellshëm i mirë. So, a nice person and a nasty person. Atëherë, last week I met a nasty person and I think he got on everybody's nerves. Pra javën e kaluar takova një person aq keq sa që mendoj që ai ngriti nervat të gjithëve. Pra nasty person. Pra kur dikush sillet keq me ty, mund të thuash you're behaving in such a nasty way, or don't be such a nasty person. Neat. Neat. Neat, i rregullt ose e rregullt. Pra ata persona që gjithmonë kujdesen për veshjen e tyre, pra s'mund të themi që kanë një veshje të egzageruar, por atë që e kanë, pra e kanë gjithçka të rregullt, pra çdo gjë është në vendin e vet. So a very tidy person, një njeri shumë i rregullt ose shumë i sistemuar. Pra Jane is always neat and organized. Her things are so tidy. Pra Jane është gjithmonë e pastër dhe organizuar. Gjërat e saj janë kaq me rregull. Pra çdo gjë në vendin e duhur. Polite. Polite. Polite përkthehet i sjellshëm ose e sjellshme. A person with good manners. A person with good manners, pra një person me mënyrë sjellje shumë të mirë. Mary is very polite. She always says please and thank you. Pra Mary është shumë e sjellshme. Mary is very polite. She always says please and thank you. Ai gjithmonë thot ju lutem dhe faleminderit. Quiet. Quiet. Pra quiet përkthehet i qetë ose e qetë. It is used to describe a person who doesn't talk very much. Pra përdoret për të përshkruar një person që nuk paraflet shumë. Pra një njeri thuajse i heshtur, quiet person. So Helen is a quiet person. She isn't very talkative. Helen is a quiet person. Helena është një person i qetë. She isn't very talkative. She isn't very talkative. Ai nuk është shumë e muhabetit, pra nuk është tip që i pëlqen shumë të flas, pra talkative, njëri i muhabetit themi në shqip. Rude. Rude. Vëmre, kemi dy pikat, zgjasim shqiptimin e shkruajës u. Rude. Rude person, një person vulgar, pra, ose vulgare. Very bad mannered or impolite. Pra një person me një sjellje shumë të keqe. Pra i pasjellshëm. Jack is a very rude person. He always pushes in front of people in queues. Pra Jack is a very rude person. Jack është një person shumë vulgar. He always pushes in front of people in queues. Ai gjithmonë shtyhet në radhë me njerëzit. Ose ai gjithmonë shtyhet me njerëzit në radhë kur ka radhë, pra. Selfish. Selfish. Selfish është egoist ose egoiste. So, someone who thinks only about himself or herself. Dikur që mendon vetëm për veten e tij ose për veten e saj. And the question is that you might not have asked yourselves. Dhe pyetja që ndoshta si keni bërë vetes tuaj. Do you consider yourself as a selfish person? A e konsideron veten si një njeri egoist? You have to answer to yourself. Edhe du t'i japësh përgjigjen po vetes tënde. Atëherë shembulli është Sean is very selfish. Sean is very selfish. He never helps people around him. Pra Sean është shumë egoist. He never helps people around him. Ai kur nuk I ndihmon njerëzit që ka përqark, pra.
serious, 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 serioz ose serioze. A person who behaves sensibly in all kinds of situations. A person who behaves sensibly in all kinds of situations. Pra një person që sillet brenda normave ose brenda kornizës, si mund ta themi, në të gjitha llojet e situatave. Pra është një njeri serioz. Michael is very serious. Michael është shumë serioz. He never joins when we do silly things. Pra Michael is very serious. Michael është shumë serioz. He never joins when we do silly things. Ai kurrë nuk bashkohet me ne kur bëjmë gjëra në thonjza idiote. Smart. Smart. Smart kemi dy kuptime. Njëri i zgjuar, a smart person or a smart human being, but we may even say a smartly dressed person, pra një njeri paraqitshëm. Someone who is very clever or someone who takes a lot of care over their appearance. Pra dikush që është shumë i zgjuar ose dikush që kujdeset shumë për pamjen e jashtme. Anne is very smart. She is one of the most intelligent people I know. Anne is very smart. Ana është shumë e zgjuar. She is one of the most intelligent people I know. Ajo është një nga njerëzit më inteligjent që unë njoh. Anna is very smart. She is always neatly dressed. Ana t'jep gjithmonë pamjen e një njeriu të zgjuar, pra ose Ana është shumë e paraqitshme. Ajo gjithmonë është e veshur shumë pastër ose shumë e rregullt, më saktë. Shumë e rregullt, pra. Wise. Wise. Wise përkthehet i mençur ose e mençur. Someone with a lot of knowledge, pra dikush me shumë dije, me shumë njohuri. My grandfather is a very wise person. He has taught me many things. Pra, my grandfather is a very wise person. Gjyshi im është një njeri shumë i mençur. He has taught me many things. Ai më ka mësuar mua shumë gjëra. Strong. Strong. Strong përkthehet i fort ose e fort. Someone who is physically fit. Pra, someone who is physically fit, dikush që është në formë fizike të mirë. He is very strong. He is a bodybuilder. Pra, është shumë i fuqishëm. Ai është një bodybuilder. Nuk e di nëse kemi një fjalë enkas për fjalën bodybuilder, pra kemi një përkthim të saktë në shqip për këtë fjalë, por me sa di unë nuk kemi një fjalë që mund t'i referohet bodybuilder, por besoj se të gjithë e kemi parasysh për këtë bëhet fjalë për ata njerëzit që shkojnë palestër, për njerëzit muskulozë, pra. Atëherë këto ishin disa prej mbiemrave që unë zgjodha, jam pafund mbiemrat, por unë zgjodha thjesht disa që mendova se mund t'ju hyjnë punë në bisedat tuaja në jetën e përditshme apo kur përshkruani një individ të caktuar. Shpresojmë që ti përdorni pra gjatë të folurës tuaj ditore. Ju falenderoj dhe dëgjojmë në mësimin e ardhshëm.